Shoqëria civile dhe faktori ndërkombëtar, javë më parë kishin arritur që dhe ulin në një tavolinë përfaqësues të pozitës dhe opozitës, me qëllim të gjetjes së një zgjidhje për tejkalimin e krizës politike. Ndonse pas këtyre takimeve ishte lënë e hapur mundësia për një takim të radhës, e në të cilën pritet të jepë epilog çështjeve të ngritura nga opozita, një takim i tillë nuk pritet të ndodhë. Njërin nga organizatorët e takimit, Naim Rashitin nga Balkans Group, në një përgjigje të shkurtër për Tribuna Channel, ka deklaruar se nuk është planifikuar një takim tjetër mes dy taboreve. Jo, nuk ka në plan kurfar takimesh për këtë të siguroj. Ka qenë përgjigja shkurtër e Rashitit, e sekretari i përgjithshëm i Nismës për Kosovë Bilal Sherifi, i cili ka përfaqësuar këtë parti në këto takime, ka thënë se nuk kanë pranuar kurfar ftese për një takim të radhës, asgjë sipas tij nuk ka lëvizur në këtë drejtim. Tribuna Channel ka provuar të marrë përgjigje edhe nga përfaqësues të partive të tjera, por asnjëri nga ata nuk është përgjigjur. Në anën tjetër, kreu i kuvendit Kadri Veseli shprehet me optimizëm pas këtyre takimeve, ndonse thotë se mandati kushtetues i këtij koalicioni është deri në qershor të vitit 2018, ai nuk ka përjashtuar as caktimin e datës për zgjedhjet e parakoshme pas zhvillimeve të këtyre takimeve. Jemi në kontakt, jemi në komunikim. Po mundohemi të kemi me të gjithë, pa që i përjashtu të dhe s'ka. Ne kemi një mandat i cili ka legitimitet qytetarë dhe kushtetues dhe në 2018, është qështje e bullnetit e qytetarëve të poplitun. Ne kemi obligim që punojnë përmisimin e jetës qytetarëve tanë, jo vetëm zjedhe qëtë ditë. Njerëzit kur janë marrë veshët me zveti, në rëndë parë, kur jemi bëtë gjithë bashkë, këtë fitu lirinë, gjithë do sa mundë me arritë bashkarishtë. O thash, mandati kushtetuese deri në 2018. Më herët, Tribuna Channel ka raportuar se tashmë janë zhvilluar dy takime në mes të përfaqësuesve të PDK-s, LDK-s, AAK-s dhe Nismës. Në këto takime nuk kanë marrë pjesë zyrtarë të vetëvendosjes. Këto takime janë zhvilluar në nivel të nënkryetarëve të partive. Takimet të cilat janë bajtur sekret për një kohë të gjatë janë organizuar nga shoqëria civile dhe bashkësia ndërkombëtare.